Bashkimi Evropian i bëri sot përsëri thirrje partive kryesore të Shqipërisë për të bashkëpunuar në gjetjen e një zgjidhjeje që ta nxjerrin vendin nga ngërçi politik. Ambasadori i Belgjikës, Mark Michelsen, deklaroi në Tiranë se gjatë presidencës belge, zgjerimi i Bashkimit Evropian drejt Ballkanit Perëndimor është gjithashtu një detyrë kryesore, por partitë shqiptare, theksoi ai, duhet të gjejnë një zgjidhje sa më parë për situatën e krijuar. Because as you all know, by November the Commission will have to bring forward an opinion about your country. Në nëndor të këtij viti, thot ambasadori Michelsen, Komisioni Evropian do të japë një opinion për zhvillimet në Shqipëri. Bashkimi Evropian ka nevojë që të marrë sinjale pozitive nga Shqipëria në mënyrë që të shihet konkretisht përparimi. Situata politike, tha ai, është shqetësuese, si edhe mungesa e dialogut. So I appealed to the dignitaries I met. U bëra thirrje gjithë zyrtarëve të lartë që takova, thot ambasadori Michelsen, që të shohin çështjet nga pikpamja e kushtetutshmërisë dhe transparencës. To look at things in a transparent way, in a constitutional way. Dhe të punojnë së bashku, qeveria dhe opozita, për të gjetur rrugdalje nga kjo situatë. And to work together. Majority and opposition. Ka ende disa muaj, theksoi ambasadori Belgjikës Michelsen, deri në nëndor, dhe Bashkimi Evropian bën shpresa se zgjidhje do të arrihen sa më shpejt, duke u mbështetur në rezolutën e fundit të Parlamentit Evropian. Ambasadori Michelsen shpjegoi në detaje më pas për parësitë e presidencës belge në kryet Bashkimit Evropian, ndërsa më parë kishte takuar të gjithë drejtuesit kryesor, shtetror dhe politik të Shqipërisë. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.